E rënd, gjendet e vdekur në shtëpi gazetarja shqiptare, motra e këngëtarit të njohur. Gazetarja dhe kompozitorja Violeta Recepagic është gjetur e vdekur në banesën e saj në Prishtinë. E ndjera ishte prej vitesh gazetare në Radio Televizionin e Kosovës, rjeti televiziv shtetror i Kosovës. Janë të paqarta shkaqet e vdekjes së 44 vjeçares, zëdhënëse e policisë në rajonin e Prishtinës, Flora Ahmeti, tha se ndjera është gjetur e vdekur në shtëpinë e saj. Sot rreth orës 9:30, policia ka marrë informaton se në rrugën Ferat Dragaj në Prishtinë, saktësisht në një shtëpi gjendet një person pa shenja jete. Me të marrë informaton, policia ka dalë në vendin e ngjarjes ku ka hasur viktimën grua, e cila ishte pa shenja jete. Vdekjen e viktimës e ka konstatuar ekipi mjekësor në vendin e ngjarjes, ka thënë Ahmeti. Policia e Kosovës shtoi se aktualisht njësitet policore në koordinim me prokurorin e shtetit janë duke ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme lidhur me këtë rast. RTK, duke lajmëruar lajmin e dhimbshëm, thotë se Violeta do të mbahet mend për kontributin e madh që ka dhënë në fushën e gazetarisë dhe informimit tek populli shqiptar për ngjarjet dhe torturat dhe burgosjet që ndodhin në Kosovën e para luftës. Violeta për publikun e gjerë shqiptar u bë njohur me prezantimet e saj në grupin e muzikës moderne të kohës vjen rreth vitit 1984. Gjatë kësaj kohe, ajo përfaqësoi dy herë Kosovën për zgjedhjen e përfaqësuese së Jugosllavisë në këngën e Eurovisionit. Violeta në vite ka punuar në RTP, pastaj në RTK, ndërsa gjatë viteve 90 ishte korrespondente në TV Sky News. Recepagic u bë i njohur me paraqitjet e saj në grupin e muzikës moderne të kohës Vivien rreth viteve 1984. Gjatë kësaj kohe ajo përfaqësoi dy herë Kosovën në përzgjedhjen e përfaqësuese së Jugosllavisë për këngën e Eurovisionit. Violeta ishte motra e këngëtarit dhe kompozitorit të njohur Arment Recepagic. Ngushëllim e familjes.